אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכם ורחמת אללה וברכתו. תנדרואר שיקוס takohemi kështu së bashku për të vazhduar me shkronjen e radhës. Sot do të mësojmë një shkronjë të re. E ajo është shkronja G. Emri i saj i plot është Ghajnun. Zgjani mirë. Shkronja G në arabisht në të shkruar është identike me shkronjen Ajn. Dëgjën Yulus, tjene të vëmendshëm, nga ajo e bën të dallohet një pik që qitet si për saj. Shkronja G e fillimit është identike me shkronjën Ajn, por prej saj e bën të dallohet pika si për. Shkronja G e mesit është identike sikur ajni, për e ka një pikë sipër. Dhe shkronja G e fundit ngjan me shkronjen ajn të fundit, për ka një pikë sipër. Dëgjoni Julius. Kjo është në të shkruar. Shkronja G e arabishtes nuk ekziston në alfabetin e gjuhës shqipe. Është e përafërt me shkronjën G, por në të shqiptuar shifni se çfarë veçori, çfarë dallimesh ka për shkronjën G. Është pak e grith. Pak jo shumë. Dhe është e rënd. Fetha mbi të lexohet A dhe të vini N mbi të lexohet An. Si është e grith? Gha. Gha. Por jo ma shumë se kaq, sepse mundet me dalë kha tani. Tjeni të vëmendshëm. Pak e grith. Jo gha. Dikush e mësën? Gha. Nësë në njërë gha. Por është gha. Si që do të shofim në vazhdim. Shkronja G me fetha në të gjitha format e saj. Kur vijen këtë form, a e lexot ga. Lexot ga. Amar, ga. Jo, jo ma shumë, mos e grët ma shumë, për arsye se del, ha. Përzit më pastaj me shkrojen, ha, që nuk lexon në përzit. Shkronja G, kur ka kesra, në të gjitha format e saj, atë duhet ta lexojmë g. Atë duhet ta lexojmë g. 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 Pak e grit, por jo shumë. G. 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 Ne skemi diçka që ja bëjmë afër, prandaj po e shkruajmë me g. Ghajnun me dhamme. Në gjitha format të sojna, kur vjene vokalizuar me dhamme, du të lexem gu. Prandaj, gha, ghi, gu. Jemi të kjarë dhe këtu? Muj me vazhdo të tje? A shkon gjatë, apo? Shkurt. Detyrimisht, shkon shkurt. Shkronja g, me të nvinin, n, bëhet ghan. Bëhet ghan. Jo ghan, por e grith pak, gën, nuk e grith shumë, sepse dhe, hë që e përmenëm, edhe hup kuptimin kret, pra e bën gën. A mundet me ardhë me të nvinin n, gëja e fillimit? Po mundet. Po gjithë sësi, sepse lidhet me elif, gën.
A mundet me arë forma e mesit, gjithse si mundet. Gjithashtu, e fundit, mundet. E zakonshme është me tharë këto dy forma. Por edhe këto format e tjera mund me arë. Vazhdojmë tutje dhe shofim shkronjen G. Shofim gajnin se si na vje me të nvinin in. Ajo na vje e vetme. Dhe atë du të aledzem gjin. Por as një mënyrë nuk na vjen shkronja G e fillimit dhe G e mesit me të nvinin in. Por ajo du të jetë G-ja formën e saj të fundit ose mundet më ardhë G e vetme. Shofim tutje shkronin G me të nvinin un bëhet gun. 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 Ajo mund të jetë G e vetme, por jo e fillimit, dhe nuk mund të jetë G e mesit, por zakonisht do duhet të ishte G-ja e fundit, por pranohet të jetë edhe G e vetme. Kemi të kjo dhe këtu? Edhe kjo shkon shkurt, edhe kjo shkon shkurt. Shifni, shkronja G. Kur ka dhamme dhe pasaj vjen vavi. I cili nuk është i vokalizuar dhe nuk ka asë një shenje e cila e bënd të ledzohet. Ajo e bënd faktisht të ledzohet kësisoj, gu e gjatë, gu e gjatë. Nëse na vje gajni me kesra dhe pasaj na vje shkronja jë, e cila nuk është vokalizuar, nuk ka sukun dhe nuk ka asë një shenjë e cila e bënd të ledzohet atë, atër formojmë vokalin e gjatë i në shkronin g dhe du të ledzojmë ghi, këtu ishte ghu, këtu ishte ghi. Nëse na vjen shkronja g e vokalizuar me fetha dhe pasaj na vje elifi pa asë një shenjë që e bën me u ledzu e lifi, atëherë formohet vokali i gjatë A dhe në këtë formë, në këtë vend, e shqiptot gha, gha. Tash këtu kemi të gjatë, dhe më thonë, detyrimisht, tingujt janë të gjatë sa dy takte, bukur shumë. Për dallim, këto ishin shkurt, ndërsa këto janë gjatë. Tingujt du të lexuar gjatë. Vazhdojmë tutje. Shkronja G. Gajn kur ka sukun. Nuk mundet më arën fillim e para saj detyromi të kemi diqa. Me këtë rast e qesim ne po e marim shembullin me elifin me fetha, por mund të jetë qëfar du shkronje e lexëm egh. Egh. Egh, ose ugh, ose igh, ose të ngjashme, g. Po du të me pas kujdes, gjithherë të keni parasysh, mos me grit shumë për arsye se del x, egh. Shkojmë tutje, e shofim shkronja g, shkronja gajn, kur ka të shtid. Si bëhet ajo, merë të shtidin dhe në preshkroni së parë, dalim në gajin, e mbojmë të shtidin, më pastaj vazhdojmë. Dhe themi e gha. Në këtë rast, e gha. E rast e tjera, ashtu si që në vijen ato. Bukur. Nëse dëshirojmë ta përdorim shkronjen g në përfjall, dhe po me shkronjen g dëshirojmë ta fillojmë fjallën, atër detyrimisht duhet ta përdorim shkronen G të fillimit, pra kjo formë, nëse me të dëshirojmë të fillojmë fjallën. Nëse në njërën fjallë apo tjetërën, dëshirojmë të vazhdojmë fjallën me shkronen G, atëherë du të marim gajnin e mesit. Dhe nëse dëshirojmë të përfundojmë fjallën me shkronen G, e marim gajnin e fundit.
Kemi bo tradit që të parën me vokalizu me fetha, të dytën e kemi bo tradit me vokalizu me kesra, dhe të tretën me vokalizu me dhamme. Nëse I lexojmë këto, atëherë do të ishte ga, gi, gu. Jo, ga, gi, gu. Jo, gha, gi, gu. Jo, kha, khi, khu. Por, gha, gi, gu. Pak e grithur. Shkronja g, pak e grithur. Si shkronja jon, por pak është e grithur. Jo shumë, por arsye që mos me e përzi me shkronjen h. Në rregull. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjen g? Çka u përmend deri më tani? Jo. Gazin. Një përsëritje të shkurt. Shkronja g arabisht. A ekziston në fjalorin e gjuhës shqipe ose në alfabetin e gjuhës shqipe? Jo, nuk ekziston. Por është e përafërt me shkronjen g. G. Ajo çfarë bën të dallohet prej shkronjes g, prej tingullit g të gjuhës shqipe, është se në gjuhën arabe shqiptohet pak e grithur. Po, do të thonë, në të shqiptuar, në të shkruar. Amar, shkronja ghain, në të shkruar, a është e ngjashme me ndonjë shkronjë të alfabetit arab? Po. Me? Cilën shkron? Me ajnin. Çfarë bën të dallohet prej ajnit? Pika. Pika kujna? Pika e shkronjës ghain. Në më thonë, si për saj, bukur shumë. Minire, nëse e vokalizojmë shkronjën g me fetha, si duhet ta lexojmë atë? Gha. Pse po thonë e gha, e gha? Gha. Jo e gha, hiq atë ën, vetëm gha. Gha. Tjerit kujdeshëm. Shpesh rastem mos thuni, nas një mënyrë, nas një formë mos gaboni me shqiptu tinguj të te përt. Sepse arabisht prishin punë. Ose e, ose a. Din me dalë mënyrën pyce, apo a. Po më kuptani. Pra ndaj keni kujdes. Mos thuj e gha. Por thuj gha. Gha. E ghi. Jo, jo. Gha, ghi. Ghu. Ashtu, ghu. Duhet të jenë gjatë apo shkurt? Shkurt. Shkurt. Bukur shumë. Detyrimisht. Nida, shkronja g. Ghajni. Kur ka të nvinin in, edhe kur ka të nvinin un, a përdoret në katër format e saj? Jo, përdoret vetëm në formën e fundit dhe nga njëherë në formën e vetme. E fillimit e mesit? E fillimit e mesit nuk përdoret. Buko shumë. Dhe krejt e fundit, në lidhe me shkronën gë, ishte se si ajo në vije në fjallë. Dhe më thonë, nëse dëshirëm të përdorim, në fillim, pa tjetër du të marim formën e saj të fillimit. Nëse dëshirojmë të apërdorim në mes të fjales, atër në detyrohet që me e marë të mesit. Dhe nëse dëshirojmë fjallën, ta përfundojmë me gajnë, atër du të me qenë forma e saj e fundit. Ne kemi vokalizuar me fetha të parën, me kesra të dytën, me dhamme të tretën. Dhe e lexojmë kësi soji. Gha, ghi, ghu, shkurt. Keni qartë? Ka diçka pa qartë në lidhje me shkronjën ghain? Jo. Në të shqiptuar, apo në të shkruar, apo në të përdorur në format e saj, apo diçka? Jo. Në rregull, nëse çdo sen është I qartë, atëherë fillojmë edhe lexojmë. Amar, hajde të lutem. Gha, ghi, ghu. Bukur. Ghi, gha, ghu. Mashallah. Ghu, gha, ghi. Ashtu? Erg. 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 Pa, erë edhe? Erë. Shumë bukur. Mos lënë fytin të lirë. Mos e shtrëngoni fytin gjatë shqiptimit të shkronjave. Pa marr parasysh, a shkon e gë, a shkon e ajn, a shkon e hë. Gjithar fytin le të jetë I lirë. Kur do minire? Oh. Bukur. E, ru. Bukur. E, ri. Bukur shumë. E, ro. Bukur. Ghan. Ghan. Bukur shumë. Gëzim? Gër. Gër. Bukur. Ga. De. Ro. Bukur. Ga. Fe. Ro. Masha Allah. Ko. Fi. Li. Bukur shumë, gëzim. Masha Allah. Nida, mund vazhdash? Mer. Reb.
Gaz vetën. Bukur. Ra, ga, den. Masha Allah. Ga, siqin. Ga, siqin, ra. Ga, libon. Masha Allah. Masha Allah. Albana? Ghuf, ra, nën. Ga, ni, yun. Ga, ni, yun. Ga, ni, yun. Ni, yun. Kita shtet? Ni, yun. Ga, ri. Gafere Gadetun Gazim Galiben Gafere Bukur Gafilime Bukur Belleg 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 Yen Begi Maşallah Nida Gaben Efraga Gayre Şu Gulen Ganeme Maşallah bukur şun Şun bukur Kini ne pütje në lidhe me shkru në gajn? Jo Të dashur shikues Kjo ishte shkronja gajn Wassalamu alaikum Wa rahmetullahi Wa barakatuh Alif ba ta ta Qi ba ha Dal da roza Sin qin son